Ja, 5 mënyra të sigurta për të humbur peshë pa u lodhur. Të dini se si të filloni procesin e humbjes së peshës mund të jetë gjë paksa e vështirë. Me kaq shumë informacione në internet, është paksa konfuze të dini se nga të filloni. Megjithatë, nëse veç jeni duke synuar që të largoni dhjamin e tepërt, atëherë është e mundur dhe është e rëndësishme që të bëni në këtë mënyrë të sigurt. Për këtë arsye, ekspertët kanë ndarë disa këshilla se si të humbisni peshën në mënyrë shumë të sigurt. Mos e shmangni mëngjesin. Shmangja e mëngjesit nënkupton se do të mbeteni pa nutriente të rëndësishëm dhe ju nxit që të mbeteni të uritur tërë ditën. Hani gjithmonë rregullisht. Ngrënia e rregullt ju ndihmon të dishni më shumë kalori për gjatë ditës dhe nuk prirreni të hani her pas here ushqime me sheqer apo me yndyrë të pashëndetshme. Hani shumë fruta dhe perime. Perime dhe frutat kanë në sasi të lartë të fibrave, kanë në pak kalori dhe përmbajnë shumë vitamina dhe minerale. Qëndroni aktiv fizikisht. Aktiviteti fizik është esencial për të humbur peshë dhe për të shmangur shtimin e peshës, sepse ju ndihmon të diçni kaloritë e tepërta. Pini shumë ujë. Ndonjëherë kur mendoni se jeni të uritur, faktikisht është vetëm se jeni të etur. Uji po ashtu shumë i rëndësishëm për çdo proces të organizmit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.